Flasim fillimisht për kushtet e motit në vend dhe jo vetëm, ku është thënë që kjo javë do të jetë dhe java më e ftohtë e vitit. Lidhemi drejt për drejt me Lajda Porja nga shërbimi meteorologjik. Përshëndetje, zonja Porja. Atëherë, është e vërtetë që kjo është java më e ftohtë e këtij dimrit dhe sa pritet që të zgjasë si e tillë në fakt? Atëherë, në fakt kjo masë e ftohtë, ky aksar siberian i cili është futur që nga dita e diel pritet të mbetet prezente. Po thuajse gjatë gjithë javës, le të themi që deri ditën e premte, më pas nga e premtja, përfshirë dhe fundjavën, ka një tërheqje graduale të kësaj vale. Në fakt, dita e djeshme, por edhe me ngjitjen e sotëm, edhe ditët më të ftohta, ku dje janë shënuar temperaturat më të ulta, kryesisht në zonën e Verilindjes, ku përkatësisht në Radomir, në Zerqan, janë fshatrat të Peshkopis dhe të Dibrës, kanë shënuar edhe vlerën minus 16 grad, ndërkohë në qytet minus 12 grad, po ashtu edhe gjithë qarku i Korçës ka qenë qyteti i Korçës në vlerën minus 10, minus 11 grad gjatë këtyre dy ditëve dhe fshati shtyllë deri në minus 15 grad. Në fakt, këto kanë qenë edhe kulmi i aksari, duke filluar nga mëngjesi ditës së nesër, me gjithë ne do të ndjejmë pak të ftohtin, pritet që të kemi rritje me të paktën me 2 gradë, rritje e cila do të vijojë edhe të premten dhe në fundjavë, duke bërë më pas që dita e diel të shënojë minus 4, minus 5 në Verilindje dhe të kalojë në vlera pozitive, vlerat maksimale. I ftohti është ndjerë në të gjithë Shqipërinë, ku në vlera negative kanë qenë edhe e gjithë via bregdetare. Në kryeqytet të Tiranë, dita më e ftohtë ka qenë dita e djeshme, ku termometri ka regjistruar përkatësisht minus 2.8 gradë. Flasim në zonat e qendrës së Tiranës dhe në zonën lindore që është Dajti, Surreli, Shkoza, pra gjithë rrethina kanë shënuar edhe minus 3, minus 4 gradë. Maksimalet aktualisht janë rreth vlerës 11-12, parashikohet që fundjava të regjistrojë deri në 14 gradë. Janë ditët më të ftohta të dimrit, të cilat nuk besoj që do t'i përjetojmë më në vijim, duke qenë se... Pa këtë po thoja, që muaj shkurt le të themi, po mbyllemi me temperatura si ato përpara kësa javë, edhe pse është jo normale. Do thoja që deri më tani, kjo është java e parë dhe e vetme që ne përjetojmë ditë dimri, duke qenë se kemi përjetuar në një anar me temperatura shumë të larta, prite që pas të dielës të kemi rikthim të vlerave të larta, madje do të kemi temperatura edhe 18 apo mbi 18 gradë, duke bërë pjesën e dytë të shkurtit një shkurt shumë të ngrohtë dhe me prezencë shumë të pakët të rreshjeve. A vlen në njëta gjë edhe për Kosovën dhe Maqedoninë si aktualisht dhe në javët e ardhshme? Në fakt, aktualisht më problematike në Republikën e Kosovës, Maqedoninë, Malin e Zi dhe pothuajse në gjithë Ballkanin janë ngrica, duke qenë se Republika e Kosovës në shumë qytete është për 24 orë në vlerë negative, ku minimalet janë minus 9, minus 10 dhe maksimalet janë minus 1 apo edhe minus 2 gradë, kjo bën që ngricat të jenë prezente, të kenë orët e para të mëngjesit, gjatë gjithë këtyre mëngjeseve në Republikën e Kosovës ka qenë prezente edhe mirëngulla, duke sjell probleme për trafikun rrugor, megjithatë pritet që edhe Kosova ndonse pak më mbrapa në ditë të ketë tërheqje të kësaj vale. Në Shqipëri do të nisë ndryshimi që nga dita e nesërme në pjesën e dytë të ditës dhe në Kosovë që në fundjavë, e shtuna dhe diela do sjellë ndryshimin drastik të Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, ku moti do të ngrohet me të paktën 2 apo 3 gradë. Mbeten mëngjese relativisht të ftohta në Kosovë, minus 5, minus 6, po shumë të pranueshme për klimën dhe periudhën në cilën ndodhemi që e karakterizon Kosovën, parashikohet që dhe Maqedonia e Veriut të ketë ndryshime gjatë fundjavës. Fillimi i javës tjetër do jetë jo vetëm si një shkurt, po do të na duken në shumë ditë edhe si një mot pranveror, duke qenë se dielli do jetë prezent në një pjesë të mirë të gatishullit të Ballkanit. Në situatë normale, pa diskutim që do të ishim të pa interesuar, le të themi, për situatën atje, zonja Porja, për më lejoni që t'ju pyes kjo edhe për atë se çfarë po ndodhi me çfarë po përballen ekipet e shpëtimit në Turqi, ku përveç kohës po luftojnë edhe me kushtet e motit. Si parashikohen tjerë ato në ditët e ardhshme? Fatkeqësisht natyra jo në disfavor, në një disfavor me të gjithë situatën problematike të tërmetit me epiqendër në Gaziantep. Aktualisht, jo vetëm Turqia, po pikërisht zona e kufirit Turqi-Siri janë në kushte të paqëndrueshme atmosferike, përveç temperaturave të cilat në fakt janë
deri në minus 5 apo minus 6, nuk janë ekstremisht të ulta, por problemi kryesor është lagështira e mesdheut lindor, e cila bën që megjithse vlera termike janë minus 6, ndjehet shumë ftohtë, ndjehet sa minus 10, dhe pikërisht prezenca e lagështirës dhe vranësirave kanë sjellë rreshje shiu e dëbore, her pas here ka dhe një erë e cila është një erë e fortë dhe e ftohtë me origjinë lindje, duke bërë që në shumë zona dhe pikërisht në ndjehet ftohtë, dhe do të thoja që të paktën deri ditën e hënë mbetet në këtë situatë të paqëndrueshme. Duhet ta theksoj që nuk është se ka rreshje intensive, nuk është se ka përmbytje, rreshjet janë më të pakta, më problematike është lagështira e lartë dhe temperaturat shumë të ulta që i ndjejnë organizmi i njeriut për shkak të lagështirës deri në minus 10 dhe minus 11, dhe në fakt do duhej që këto të paktën të kishin një favorizim nga moti, nga atmosfera, gjë e cila nuk e kanë gjetur fatkesisht. Pas ditës së hënë do ketë përmisim, adi do ketë një groje të motit të menjëhershme. E qartë. Zoja Porea, faleminderit për informacionet që ndatë me ne. Kënaqësi. Faleminderoj dhe unë. Punë të mbarë.